Mojsi Habilaj, kreu i një grupi të strukturuar kriminal të trafikut të drogës me bazë në Vlorë, u dënua me 15 vjet burg në mungesë nga gjykata e posaçme për korrupsionin dhe krimin organizuar në përfundim të një procesi gjyqësor të nisur disa vite më parë. Sipas vendimit, Mojsi Habilaj është shpallur fajtor për trafikim droge në 4 episode gjatë viteve 2013-2017 në Shqipëri dhe Itali dhe pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal. Ai u dënua fillimisht me 15 vite burg, por për shkak se procesi u zhvillua me procedurë të shkurtuar, dënimi i ulet në 10 vite heqelirie në një burg të sigurisë së lartë. Nezar Seiti, cilësuar si financier i grupit kriminal të trafikut të drogës, po ashtu u gjet fajtor për trafik droge dhe gjykata e posaçme dënoi me 12 vjet burg. Por edhe ky për shkak të gjykimit të shkurtuar duhet kryej 8 vite heqelirie. Për 2 të tjerët çështja u pushua për disa nga akuzat, pasi ata ishin gjykuar më parë për të njëjtin fakt penal. Në Shqipëri grupi i Habilajve u godit në vitin 2018 kur prokuroria për krime të rënda nisi arrestimet dhe procedimet penale ndaj pjesëtarëve të rrjetit për trafik droge dhe grup të strukturuar kriminal. Për të njëjtat episode trafik droge drejt Italisë janë dënuar më parë Fatmir Minaj dhe Maridian Sulaj, ndaj gjykata e posaçme vendosi të pezullojë çështjen ndaj tyre. Gjykata po ashtu urdhëroi që një nga mjetet e sekuestruara, një gomone me motor dhe pajisje të tjera, t'i kalojnë shtetit. 4 të pandehurit u dënuan në 18 maj të 2021 me heqelirie. Mojsi Habilaj u dënuan atë kohë me 10 vite burg për trafik dhe kultivim narkotikësh në kuadër të grupit të strukturuar kriminal dhe me nga 9 vite 3 bashkëpunëtorët e tij. Habilaj rezultoni dënuar edhe nga drejtësia italiane me 15 vite burg, nga ku u zhduk pa gjurmë ndërsa ndodhej në arrest shtëpie në janar 2021. Grupi kriminal i drejtuar nga vëllezërit Habilaj, i bërë i njohur edhe për familjen fare fisnore me ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri, dyshohen se kanë trafikuar drejt Italisë gati 30 ton kanabis në 4 vite në vlerën e 300 milionë eurove.